Viti i ardhshëm do të jetë viti mbar kombëtar i Skënderbeut, por që do të celebrojë katër data të rëndësishme të kombit shqiptar. Edi Rama ka sqaruar detajet e këtij vendimi që do të miratohet në mbledhjen e parë të qeverisë së re në shtator. Në 28 nëntor të vitit 2017 do të festohet 105 vjetori i pavarësisë, që përkonde me 574 vjetorin e hyrjes së Skënderbeut në Kruj. Në 17 janar do të kujtohet 550 vjetori i vdekjes së heroit ton kombëtar Skënderbeut. Në 10 qershor do të kremtohet 140 vjetori i themelimit të lidhjes së Prizrenit, ndërsa në 14 deri 22 nëntor 2018 do të festohet 110 vjetori i Kongresit të Manastirit dhe alfabetit të njësuar të gjuhës shqipe. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Rama thon qytetarët që nëse kanë një ide, një sugjerim apo një propozim për kalendarin e aktiviteteve të vitit të ardhshëm, t'i paraqesin ato. Ndërkohë do të ngrihet një komision i posaçëm për organizimin e këtyre aktiviteteve krimtuese, të datave me rëndësi themelore për kombin shqiptar.